Mirë, në vijim do të diskutojmë në lidhje me vendimet e rëndësishme që do të marrë me futjen në shtëpinë e bardhë të Donald Trump. Çfarë do të ndodhë në linjën e mesme, po me Ukrainën, Ballkanin Perëndimor? Këto janë disa prej temave të rëndësishme në fakt që e gjithë bota po përflet me fitoren e Donald Trump. Kam kënaqësinë që të bashkëbisedoj në vijim me Selam Hajrizi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Selam, përshëndes nga Tirana. Përshëndetje Ilir, kënaqësit jemi bashkë. Unë e thash, temat kryesore janë Ukraina, linja e mesme dhe Ballkani Perëndimor, doja që ta nisnim nga ky i fundit. Paraprakisht një koment për telefonatën midis Trump edhe Vučić. Pse nuk pati një tillë midis Kurtit edhe Trump? Po, natyrisht duke u bazuar se administrata Trump është një republikane dhe konservatore, të jetë fokusuar tek vendet si Rusia, dhe kjo ishte ndoshta dhe arsyeja pse i tërë Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor dhe pothuajse të gjithë vendet demokratike ishin kundër rizgjedhjes të zotit Trump, duke e pasur afërsinë e tij me prezidentin rus dhe ashtu me prezidentin serb Aleksandar Vučić. Tashmë vetëm jemi duke e ditur se opcionet ndoshta politike të administratës Trump, e cila ende nuk ka ardhur në pushtet, duhet pak relativizuar, duhet pak nuancuar, duhet jemi më të përgatitur, edhe vetë zoti Trump duket se është më i përgatitur se gjatë mandatit të i të parë 2016-2020, ku dhe veta ishte i befasuar pse ishte zgjedhur presidenti i Amerikës në atë kohë. Këtë e ka thënë edhe vetë këshilltari i tij për politikën e jashtme John Bolton në librin e tij biografik të fundit. Mirë po, natyrisht se politika ndërkombëtare amerikane do t'jetë e fokusuar më shumë rreth pengesave të BE-s dhe lidhjeve tregtare me Kinën, me faktor tjerë ndërkombëtar dhe ndoshta dhe nuk do të jenë amerikanët nuk do të jenë të fokusuar shumë për rajonin as pak për Ballkanin Perëndimor. Selam, pra po thoni se nuk do të ndryshoj asgjë pas ardhjes Trump në shtëpinë e bardhë dhe administratës së tij për marrëdhëniet midis Kosovës edhe Serbisë? Jo, ndryshimet do të ketë, mirë po informatat që po i marrim çdo ditë, deri siç duket sekretari amerikan i shtetit do të jetë Marco Rubio. Senatori Rubio, dhe ndoshta profili Rubios është më interesant si sekretari i shtetit se sa po të ishte zoti Grenell ashtu siç është folur para disa dite. Natyrisht që administrata Trump do të përballet edhe me Ballkanin, edhe me rajonin. Çka do të thotë fitoria e Trumpit për Ballkanin, mbetet për të parë. Për derisa në vijat trasha, unë mendoj se politika amerikane nuk pritet që ndryshoj. Amerika Trumpit do të kërkojë ndryshimin e status quo në veprime, po? Të cilat shkojnë për të dialogut Kosovë-Serbi, të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Për mendimin tim, Prishtina dhe Beogradi do të përballen me zgjedhjet që do të ofrohet nga njeriu më i fortë i Washingtonit, do të zoti Trump me stilin e tij siç e ka ai, merre ose lëre. Kështu po ja propozon dhe Ukrainës, që do të flasim pak më vonë, ndoshta. Absolutisht. Përderisa në këto 4 vjetët e fundit edhe vetë Washingtoni ka përdorur një lloj fuqinë e butë me administratën Biden, zoti Trump, siç e dini Ilir, dhe ka natyrën e një njeriu shumë arrogant dhe shumë brutal në vendime, sepse ai nuk është një geopolitolog apo geostrateg i madh i politikave si kombëtare si ndërkombëtare, është një njeri biznesmen dhe do të mundohet që si një biznesmen të veproj me tër globin botror, e jo si një diplomat apo si një politikan i politikan me një përvojë të madhe. Edhe pse mandati i tij i parë gjatë periudhës 2016-2020 natyrisht të gjithë i kemi mbijetuar dhe
po dëgjoj aty këtu, nuk do të ketë luftë, nuk do të ketë luftë tretë botërore, nuk do të ketë largimin nga NATO, amerikanët nuk do të dalin nga NATO, edhe me administratën Trump, ka pasur kërcënime, etjera, etjera, mirë po, kjo do të varet edhe nga politikat e politikanëve tonë në Ballkan dhe sidomos në zgjedhjet e Kosovës me nam në shkurt do të shohim se kush do të fitoj zgjedhjet dhe kush do të jetë gjatë këtyre mandateve në krye të qeverive të Kosovës për të vazhduar dialogun. Selam. Mirë po, po. Po, përfundojeni, përfundojeni, po. Jo, doja të thëja se nga deklaratat e Grenellit, Richard Grenellit gjatë këtyre viteve të fundit, lidhur me veprimet e qeverisë të Kosovë, mund të parashit se administrata tëmë do tjetë më pak tolerante ndaj Kosovës përsa i takon sidomos kontrolimit të veriut. Po, qartë. Të veriut Kosovës. Selam, pa di një loj, le themi, qetësie, tendosje, përsa i përket emërimit zotit Grenell, jo si sekretar shteti, por ama Grenell mbetet sërish le themi me pikpyetje dhe me drithije. Cili është pozicioni i tij në gjykimin tënd përballë Kosovës? Nisur këtu edhe nga një deklaratë e kahershme e cila thotë se nëse administrata e Trump do të rikthehet në shtëpinë e bardh, atëherë Hashim Thaçi do të dalë menjëherë nga gjykata speciale. Këto versione personalisht nuk i di se jam larg, unë jam si që dhe në Paris dhe nuk, nuk i përcjell mirë, po zoti Grenell nuk është një njeri, është një njeri persona non grata në Kosovë sidomos. Më kujtohet se kryeministri Kurti ka pasur, si që dim, vështirësi të mëdha të bashkëpunoj me të. Po, absolutisht. Duke u bazuar se ai ishte nga shumë, edhe sa ishte ambasador në Berlin, para disa ditve e dëgjova një profesor amerikan i cili ka punuar në Berlin dhe thoshte se po ashtu qeveria Gjermani ka pasur shumë vështirësi duke u bazuar se zoti Grenell nuk i ka kompetencat e duhura për postet të tila. Dhe kjo është të jetë shqetësuese me administratën e re të Trumpit se a do të ketë njerëz të lartë, të nivelit të lartë amerikan, e presim se kush do të jetë ndim sekretari për Evropën pas zotit Rubio, duke u bazuar se dhe disa po flasin që zotit Grenell të jetë ambasadori Amerikës në Serbi. Kjo ende mbetet për të parë, mirë po a do ta ketë të mundur që zoti Thaçi të lirohet apo jo, kjo është një çështje që mbetet për të parë, sepse me këtë administratën Trump, duke u bazuar se vetë Donald Trump është një njeri i paparashikuar, më shumë do të kemi pyetje se sa përgjigje. Ne kuptova. Selam, kalojmë për te i Balkanet perëndimor, sigurisht një çështje shumë e nxehtë është edhe Ukraina. Trump, gjatë fushatës, më mirë le të them në fillim të saj, ka premtuar se pa shkuar ende në shtëpinë e bardhë do t'i jap fund konfliktit. Tani që fitoi garën presidenciale. Për 24 orë. Për 24 orë, patjetër. Ka ngaluar 24 orë dhe nuk kemi ende një zgjidhje. Ekziston një plan për faljen e territoreve rusisë, megjithatë ende nuk është le të themi zyrtar. Si e shikon, ishte vetëm thjesht një premtim gjatë fushatës, asgjë nuk do të ndodhë, apo ashtu ishte si një njëri i biznesit do të ushtroj presionin e duhur për t'i dhënë fund me njëherë kësaj lufte, këti konflikti? Po, më kujtohet një aftë mirë, sepse isha duke e shiquar debatin në CNN dhe ishte gazetarja re Caitlin Collins se CNN-it, po? Kur e pyeti zotin Trump se a qka me ndoni për konfliktin në Ukrajina, ju përgjithë se sa të vjen në shtëpinë e parë do të përfundoj konfliktin në 24 orë. Me të vërtet është e shqetësuese sepse në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në diplomaci ende asnjë konflikt nuk është mbaruar në 24 orë. E sidomos një konflikt i tillë i rëndë dhe të jetë i vështirë,
ku kemi një fuqi të madhe siç është Rusia dhe ka bombën nukleare, dhe Ukraina e cila gjendet në Europë dhe europianët i shqetëson të jetë shumë. Këtu është droja më e madhe lidhur me veprimet që do t'i ndërmarrë Trumpi. Edhe aleatët evropianë kanë të paqartë se a do të ndryshojë politika amerikane ndaj këtij konflikti. Politika administratës së presidentit Biden ka qenë mbështetje financiare dhe me armatim e Ukrainës, por duke e kufizuar këtë mbështetje në mbrojtjen e territorit Ukrainas. Nëse mbase Trumpi thot se do ta zgjedh konfliktin në 24 orë, kjo do të ishte për Ukrainën një humbje shumë e madhe, sepse Ukraina mund ta humbas Krimen, Zaporozhjen, Donetskun dhe Kersonin, si dhe rajonat e tjera të cilat janë nën okupimin ushtarak rus. Dhe Trumpi në një këmbim të një lloj marrëveshje, nëse bën marrëveshje, se ende nuk e dim se çfarë plani ka për Ukrainën, do t'i garantoj Rusisë se Ukraina nuk do t'antarësohet në NATO, këtë e don Vladimir Putin, dhe natyrisht që përveç jo ndikimin e perëndimit në konflikt, por edhe garancionin se Ukraina të mos antarësohet në NATO dhe sidomos as Gjeorgjia të mos antarësohet në Bashkimin Evropian. Duke u pasur parasysh se në Gjeorgji aktualisht kemi një krizë të madhe politike pas zgjedhjeve presidenciale që u mbajtën atje. Unë mendoj se me të vërtet lufta në Ukrainë do të vazhdoj, po? Dhe Trumpi do të kaloj tashmë prezident, sepse kemi qenë në një fushatë zgjedhore, dhe zakonisht në fushata zgjedhore premtimet e një kandidati nuk kalojnë të jenë të gjitha të majtura në 100%, sepse vetë fakti që prezidenti Trump do ta ketë mandatin e tij të fundit për 4 vite, nuk besoj se amerikanët do të mund të zgjedhin të gjitha problemet e botës duke u nisur, edhe pse ai ka ndoshta prioritet konfliktin me Ukrainën. Po. Dhe është një personazh i tretë i cili ka marrë pjesë në telefonatën e fundit mes Trumpit dhe Putinit. Cili është ai? Sipas Washington Post, ishte Elon Musk, i cili ishte afër presidentit Trump në telefonat me presidentin Putin. Cili ka qenë roli i tij, Elon Musk? Selam, nëse mund na thuash diçka. Roli i tij do të jetë shumë i madh. Ashtu? Roli i tij do të jetë shumë i madh. Pa shikon ti atë pjesë administratës apo nuk i leverdis diçka e tillë? Po krejt varet nga interesat strategjike e ekonomike që zoti Musk i ka me tërë globin botëror, dhe siç e dim ai është pronari i X-it. Po, edhe i janë rritur shumë të ardhurat gjatë fushatës së Trump. Absolutisht, ai ka dhënë shumë para për zotin Trump dhe madje edhe ka dalur dhe jashtë ligjit këtu në Francë, ishin të jetë të çuditur shumë analistë se si zoti Musk paguan të njerëzit gjatë ditës për të votuar për zotin Trump, ju jepte, si që dim, $1 milion, kurse kjo është me dëvërtet shqetësuese që një biznismen kaq i lartë, një njeri tepër i pasur në botë, të jetë pjesë e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe diplomacisë dhe në një tryezë mes një prezidenti amerikan dhe një prezidenti rus, në të kaluara nuk ka ndodhur asnjëherë. Po, cili është roli Elon Musk si ndërmjetësues midis Trumpit edhe Putin, dhe cili do të jetë në vijim në administratën Trump roli Elon Musk? Po Elon Musk flitet se ai ka raporte shumë të mira me Putinin. Gjatë gjithë këtyre dy viteve flitet se Elon Musk ka pranuar pak a shumë se ai ka folur shumë herë me Vladimir Putinin. Unë e besoj se roli i tij do të jetë kush në interes. Dhe Elon Musk nuk është një njeri që adhuron atë shumë prezidentin Zelenski dhe Ukrainën. Kjo është të jetë shqetësuese për Ukrainën. Roli i tij strategjik
në interesat e ndihmës ukrainase do t'jin. Dhe para disa ditëve djali i presidentit Trump po ashtu kishte postuar në Twitter gjatë fushatës fotografinë e zotit Zelenski duke i thënë se edhe 38 ditë po do të ndalin ndihmat ndaj teje. Kjo ishte me të vërtetë tezë shqetësuese për të treguar se administrata Trump e udhëhequr nga Donald Trump me rolin e Muskit, cili pritet mbetet për tu parë, ende nuk e dim cili do tjetë roli dhe çka kërkon Elon Musk, do ta ketë një post të veçantë në administratën tërë, pa është në interesat e tij ekonomike e strategjike. Një profesor amerikan para disa ditëve më tha në Paris se nuk është habit që gjatë javëve dhe muajve në vijim Elon Musk dhe Donald Trump të hidhrohen brutalisht, sepse dytë nuk do të mund të duroj njëri tjetërin. Me gjitha të kanë funksionuar shumë mirë, duhet të në gjatë fushatës, apo jo, kanë ndihmuar njëri tjetërin, madje gjirot, kur përqafohen edhe busjeshin këmbejnë batuta, janë duke bërë gjiro në rjetit. Absolutisht, zoti Musk ishte të jetë, zoti Musk i kanë ndihmuar shumë, zoti Trump për të fituar po. Këto zgjedhje, dhe mos të harrojmë që zoti Musk dikur ishte pjesë e demokratëve. Pikrisht. Prandaj pyetja ime është çfarë lidh Elon Musk me Donald Trump, se natyrshëm Trump kërkoi mbështetje gjatë fushatës, e mori nga një prej njerëzve më të rëndësishëm edhe më të pasur në botë dhe deri këtu jemi në rregull. Po e lidh dhe hakmarrja e tij ndaj demokratëve, sepse ishte presidenti Biden i cili nuk kishte qenë aq i nxehtë për të nënshkruar kontratat që Musk i kërkonte me firmat e tij ekonomike, me SpaceX-in, X-in e tjera, Tesla-t, dhe administrata Biden nuk ka arritur të përmbush kontratat makroekonomike, mikroekonomike me Muskun. Dhe ai i vendosi brutalisht të largohet nga demokratët dhe të shkoj direkt tek Trumpi. Kështu që roli Musk, unë të gjithë po shumë analist europian dhe amerikan nga CNN, New York Times dhe Washington Post, po flasin që Musk mund të ketë një pozit të lartë në administratën e Trumpit, mirë po kjo varet nga strategjia e tij për ekonominë e tij, për ekonominë amerikane. Po. Se mbetet për të parë pas 20 janarit, pasi që administrata Trump të vinë në pushtet. Po, absolutisht. Nëse në Ukrainë situata, pak në sipas asaj që ju sapo thatë, duket e komplikuar në linjen e mesme me Netanyahun edhe me Izraelin, si do të funksionojë Donald Trump? Duke marrë parasysh edhe marrëdhëniet e mira në dekada që kanë dy shtetet, do ta ketë më të lehtë apo do ta ketë më të vështirë për të shuar vatrat e konfliktit në linjën e mesme? Jo, në linjën e mesme Trumpi do ta rrit për krajin amerikan për Izraelin. Ai ishte një njeri i cili është në mënyrë të hapur. Vendi që ju gëzuar shumë është Izraeli dhe sidomos Benjamin Netanyahu është gëzuar shumë me fitoren e zotit Trump. Në rast të një konflikti të hapur me Iranin, Shëbat do ndërhyjnë në mënyrë të vendosur në mbështetje të Izraelit. Natyrisht, pas që janë lindjen e mesme nuk arrihet përderisa Hamasi dhe Hezbollahu vazhdojnë të paraqesin kërcënim për sigurinë e Izraelit. Në këtë aspekt, natyra e Trumpi do të jetë pa kompromis. Dhe të mos e harrojmë diçka, dhe vrasjen e generalit iranian Qasem Soleimani në vitin 2020, për shkak të rolit të tij në planifikimin e sulmeve kundër Amerikës në lindjen e mesme. Nuk do të ishte çudi nëse Trumpi në bashkëpunim me Izraelin do të synojë shkatrimin total të Hezbollahut në Liban dhe të Hamasit në rripin e Gazës. Qartë, selam, po. Kjo ishte përderisa mbetet e paqartë çështja e trupit ndaj një armpushimi aktualisht në procesin paqësor mes Izraelit dhe Palestinës, në kuptimin e zgjedhjes mes dy shteteve, a do të adaptojnë një vijim të ashpër ndaj Iranit dhe rritje të mbështetjes ndaj Izraelit, kjo mbetet për të parë. Patjetër, e gjithçka do të nisë madhëmendja që mbas betimit presidentit të 47 edhe marrjes në kontroll të shtëpisë së bardhë, kur të formzojë natyrshëm edhe kabinetin e tij,
që do të drejtojnë në 4 vitet e ardhshme. Selam, faleminderit shumë, kënaqësi si gjithmonë, përshëndes. Po, ishte kënaqësi, Ilir, faleminderit po ashtu. Vetëm pak minuta publicitet, rikthehemi.